Shiko Beti, kur flasim për procesin e integrimit në BE, ju e keni vënë re që nga viti në vit flitet gjithmonë më pak. Dhe jo vetëm flitet gjithmonë më pak, po flitet gjithmonë më përgjithsisht për t'i hutuar njerëzit. Për shembull, kryeministri na bëri lajm që do përdorte inteligjencën artificiale dhe do t'ia bënte Bashkimit Evropian dhurat me datë 13 dhjetor, sot ja ka bërë dhurat. Faktin që neve do të përkthejm me inteligjencën artificiale legjislacionin evropian. Që nga mënyra se si e transmeton këtë si mesazh, kryeministri nuk është se bën pa qëllime, bën me qëllim të mirëmenduar, sepse këto ligje janë ligje që i duhen Shqipërisë. Pra janë ligje që i ka Bashkimi Evropian dhe që duhet ti miratojmë ne këtu. Nuk ja bëjmë ne dhurat BE-s. BE-ja na ka bërë një dhurat, nëse mund ta konsiderojmë kështu. Faktin që na ka dhënë statusin e vendit kandidat, duke na ofruar një perspektivë antarësimi të plot në Bashkimin Evropian. Mirë, po këtu nuk ka vullnet për të ecur përpara në këtë proces. Pse? Sepse i vetmi interes politik që ka kjo majorancë është mbajtja e pushtetit me çdo mjet, qoftë ky i dishëm apo i palishëm. Dhe me çdo mënyrë, duke shfrytzuar qoftë edhe rrethanat e vështira gjeopolitike që ka sot rajoni, Europa, po dhe bota, dhe duke shfrytzuar pasigurit që mund të kenë qoftë në Bashkimin Evropian, apo dhe vatrat e tensionit në Ballkan, për të mbyllur sytë ndaj asaj çfarë po ndodh në Shqipëri. Kjo është e vërteta. Ajo që do të bëjë Shqipëria, që ta dinë edhe teleshikuesit, me hapjen e negociatave, me nisjen e negociatave në BE, e di çfarë do të diskutojmë ne. Më shumë kushte për Shqipërinë. Pra, nuk është se Shqipëria ka arritur në fazën e vet të përgatitjes. Më shumë kushte edhe nga Bashkimi Evropian? Por jo vetëm do të ketë më shumë kushte. Ajo çfarë ka thënë Bashkimi Evropian prej 2 vitesh është që procesi integrimit nuk është më i pakthyeshëm. Por do të ketë mund të bëjë hapa pas. Pra, jo vetëm të rish me vite në një vend, siç fatkeqësisht ndodhi për shembull me Maqedoninë e Veriut. Por nëse ti nuk merr masa për ta përmirësuar situatën dhe nuk përmbush detyrimet, ti mund të shkosh edhe pas. Kjo do të thotë që Shqipëria të gjitha këto përfitime që ka sot nga BE-ja, një ditë mund t'i humbas. Dhe për këtë nuk duhet ta kërkojmë fajin në BE, por duhet ta kërkojmë fajin se çfarë ndodh në vend. Mori e shpjegoi shumë mirë zonja Xhixo se çfarë ndodh në parlament. Ajo që doja të theksoja unë është, nëse në Shqipëri ka një përpjekje të jashtëzakonshme të kryeministrit për ta azgjësuar opozitarizmin. Jo individ brenda opozitës, po opozitarizmin si institucion. Nuk ka institucion më të rëndësishëm tjetër në një vend se sa opozita. Pa opozit nuk ka demokraci. Edhe vendet diktatoriale kanë qeveri, nuk ka vend pa qeveri. Por ato që e bën, ajo që e bën diferencën mes demokracisë dhe diktaturës është opozita, ekzistenca e një opozite. Përse Bashkimi Evropian nuk e thot shqeto, qartë çështjen e opozitës, po e thot me këto ngjyresat, dialog politik, gjithëpërfshirje konstruktive, ndërkohë që në parlament bëhet nami. Shumë e vërtet, është me shumë vend. Kjo çështje është ngritur ka vite, nuk është hera e parë që ne e vëmë re një gjuhë të tillë. Ka vite që diskutohet nga ndjekës që analist, politolog, madje edhe politikan, brenda Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, dhe vërejnë një qëndrim të paralexueshëm dhe konfus të Bashkimit Evropian ndaj vendeve tona. Dhe veçanërisht ndaj vendeve si Serbia, Bosnjë-Hercegovinës, Shqipërisë të marrë si vendet shembull. Pse? Sepse në momentin kur konstatohen në teren probleme që janë shumë të rëndësishme, shumë akute, që nuk mund t'i fshehësh, sado që t'i mbulosh, sado që t'i zbukurosh, nuk mund t'i fshehësh, BE-ja përsëri bën sikur i tejkalon ato. Dhe ne jemi futur gati-gati një marrëdhënie ku ne bëjmë sikur duam të futemi në BE dhe BE-ja bën sikur do që t'na pranoj. Pra kemi arritur në një lloj marrëdhënie të tillë me Bashkimin Evropian. Dhe përpjekja është për ta ripërtërir procesin, për ta bërë procesin më të vërtet, më të besueshëm për qytetarët, por edhe për ta arritur me një rezultat konkret në fund fundit të këtyre bisedimeve. Se çfarë synon procesi i antarësimit? Synon që të gjitha vendet tona të kenë një standard jetese në të gjitha fushat e jetës, pa përjashtim, si në vendet e Bashkimit Evropian. Ky është synimi.
Pra transformimi i vendeve tona, nuk duam ne të ndryshojmë BE-n, duam të ndryshojmë veten. Çfarë ka ndryshuar në Shqipëri është që ne nga viti në vit shkojmë në standarde gjithmonë e më poshtë në të gjitha parametrat. Unë përmenda opozitën, dhe pse përmenda opozitën, sepse në momentin që këtu nuk funksionon opozita ose tentohet që t'i mbyllet goja opozitës, nuk mund të qëndrojë më asnjë institucion tjetër. Nuk mund të presësh më ti as nga drejtësia, as nga gazetarët, as nga biznesi, sepse këta veprojnë më pas si ishuj të izoluar. Opozita mblet të gjithë energjinë, njerëzore, politike dhe çdo gjë tjetër për të krijuar një qendresë në përballë çdo lloj qeverie që ka tendenca autoritare. Problemet që kemi ne me drejtësinë, me çështjet e korrupsionit, sado të aftë të jenë 10 prokurorë të SPAK, 20 prokurorë të SPAK, a do ta çrënjosin ato korrupsionin në Shqipëri nëse ti ke një qeveri që nuk pyet për ligjet, nuk pyet për asgjë, nuk e çrënjosin dot ato. Nesër pas nesër, herët apo vonë, dhe ata vetë do t'jen pjesë e këti presioni, pjesë e këti shantajit qoqërisë. Do t'mbyllin sytë diku, do t'mbyllin veshët diku, dhe do t'ushtrojn presion më shumë diku tjetër. Sepse dhe ata janë qytetarë të këti vëndi, këtu jetojnë, nuk jetojnë në hënë. Pra, këto janë rrethanat në cilat ne ndodhemi. Bashkimi Evropian nuk ka marrë një vendim për hapjen e negociatave me Shqipërinë ende të kapitullit parë të negociatave. Ne kemi probleme serioze. Një nga çështjet që na mban, si thua, të pezull në këtë fazë është edhe mosmarrveshja me Greqinë. Atëherë këtu do të mbetemi. Por nuk është kjo e vetmja, është edhe kjo që nuk është mosmarrveshje me Greqinë në atë kuptim, por është çështja që është ngritur nga Greqia në Bashkimin Evropian, sa i përket respektimit të drejtave të minoriteteve dhe që lidhet me betimin e zotit Fredi Beleri, i cili u arrestua, presupozohet në mënyrë flagrante për blerë votash gjatë zgjedhjeve, por që gjatë procesit doli se nuk ishte një flagrancë.